Tani, sa rrezika që ky konflikt shumë vjeçar, konkretisht mes Izraelit dhe Ripit të Gazës, të marrë përmasa edhe të mëdha në një konflikt edhe më të gjerë, që do të thotë me përfshirjen edhe vendeve të tjera, të cilat në një farë mënyrë nuk e kanë me sy të mirë Izraelin, pra të ketë një luftë fetare. Në këtë rast ka dy gjëra. E para lidhet tash, siç thamë, me pjesën e Hezbollahut. Hezbollahu mund të hapi një front të dytë, mund të kemi një front të tretë në lartësitë Golan, që është nga ana e Siris, ka grupe terroriste aty që mund të hapi një front të tretë. Në këtë moment, në këto tre fronte le të themi Izraeli përballon. Problemi është që nëse Izraeli vendos të thuash të ndëshkojë ashpër Ripin e Gazës, dhe shkojmë në 10 mijëra viktima, mund të kemi një hyrje mbi dita të Iranit. Duke qenë se Irani është shteti i cili ka marrëdhënie, nuk ka asnjë marrëdhënie me Izraelin dhe është kundërshtari i Izraelit. Vendet e tjera unë nuk mendoj se janë në atë gjendje që as Arabia Saudite, as Egjipti, as Jordania dhe as Siria nuk e kanë as kapacitetin, as dëshirën për të futur në një luftë të tillë. Do kanë pasur që vetë Shtetet Bashkuara dje paralajmëruar më një herë që gjitha vendet e rrethollut të mos ndryjnë, sepse në rast lufte të tillë sigurisht do të kishim ndryrë drejt për drejtë Shtetet Bashkuara. Skenari më keq është pikërisht ky që thash, lidhet me Iranin. Në rast se kemi një ndëshkim shumë të ashpër ndaj Gazës, do të rezultonte në 10 mijëra viktima, Irani mund të përpiqet të hynte. Po Irani gjeografikisht është shumë larg. Flasim për rreth 1000 ca kilometra nga Izraeli deri në Iran. Pra dhe hyrja e Iranit ka probleme të mëdha logjistike. Nuk nga deti nuk e hyn dot. Jordania gjithashtu në Siri ka probleme të veta, pra nuk është kaq e thjeshtë edhe pjesa e hyrjes së Iranit. Ajo që është më konkrete për momentin është një hapje e fronte të dytë nga Hezbollahu. Ka pasur disa përpjekje, por kam shtypjen që edhe ata ngurojnë në famë, ndoshta nuk janë të përgatitur dhe mund të ketë një front të tretë nga Siria, por jo nga shteti i Siris, nga grupet organizuara terroriste. Në këtë konflikt Shtetet e Bashkuara të Amerikës e kanë, le të themi, e kanë të qartë mbështetjen e tyre për Izraelin, për sa i përket Kinës dhe Rusisë, dy superfuqi të tjera. Cili është qëndrimi i tyre në këtë konflikt gjatë gjithë këtyre viteve? Rusia në këtë rast nuk ka një, le të themi, një interes të drejtpërdrejtë në konflikt, por Rusia ka interesin që çdo konflikt që tërheq vëmendjen amerikane nga Ukraina është i shërben Rusisë. I shërben asaj. Dhe dje Shtetet e Bashkuara deklaruan më njëherë që çdo armatim që kërkon Izraeli jemi të gatshëm të japim pa asnjë lloj kushti, pa asnjë gjë, që nuk e bëjmë me Ukrainën. Ukraina duhet të lodhet të bindi shumë amerikanë dhe gjermanë të japin armatime. Që do të thotë se çdo armatim që shkon për Izraelin ikën nga Ukraina. Pra në këtë mënyrë është një lloj përfitimi, është një përfitim i Rusisë. Është favorizuar. Por një mundësi e hyrjes së Siris, le të themi, në luftë në raste të tilla, nëse shkon prapë lufta në Siri, do të përfshinë në një farë mënyrë Rusinë, sepse Rusia ishte ajo që mbajti në këmbë regjimin e Bashar al-Asadit. Rusia është ka një bazë shumë të madhe ushtarake në Siri, ka trupat e veta në Siri dhe nëse lufta do të shkonte në Siri, në një farë mënyrë Rusia do të ishte e përfshirë.